Të dashur teleshikues të Televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, sot në emisionin tonë Argument do të trajtojmë problemet e marrëdhënieve midis Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. E trajtojmë këtë problem me një person i cili është afër Kosovës, pasi është bashkatdhetari ynë shqiptar kosovar, i cili jeton edhe pse është në drejtimin e Vatrës në Boston, në këtë qendër të komunitetit shqiptar, natyrisht ai është kosovar dhe si kosovar i ndjen më thellë raportet, përmirësimin apo keqësimin në dukje apo në pamje të raporteve midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti Mentor, mirë se erdhët në emisionin tonë, është kënaqësi t'ju kemi në studio. Përshëndetje juve, e faleminderit shumë si gjithmonë për mbështetjen, hapësirën edhe suksesin në emisionin tuaj, që punën që bëni për gjithë komunitetin tonë shqiptar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti Mentor, të gjithë shqiptarët kudo që janë, shqetësohen nëse ka një kërcitje të vogël, një mosmarrëveshje midis mikut tonë të madh, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kombeve tona, Shqipërisë dhe Kosovës, sidomos me Kosovën, pasi Kosova është në një farë mënyre edhe krijesë edhe ndihmës, jo vetëm komunitetit shqiptar amerikan, jo vetëm të UÇK-s, po dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe mendoj pa ndihmën e tyre nuk do të ishte arritur liria e pavarësia e Kosovës. Javën që kaluam ne patëm një deklaratë të ambasadës amerikane në Kosovë, e cila thote që dialogu strategjik mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara është pezulluar. Në fakt, për teleshikuesit, ky dialog ka qenë në plan për t'u bërë, nuk ka ekzistuar më parë, por shihet si një proces sikur po dëmtohen marrëdhëniet midis Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Në opinionin tuaj, si një person që i ndjek me kujdes ngjarjet në Kosovë, pavarësisht partishmërisë politike që mund të kemi me opozitën apo me kryeministrin, ju mendoni që a është kjo një rrezik real për Kosovën e për marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara? Pikësëpari, mirë, faleminderit shumë. Është një pyetje shumë e vend edhe është diçka që Kosova dhe shqiptarët duhet të mërziten për këtë që ka ndodhur dhe për këtë paralajmërim, por unë e shoh më shumë si një lloj paralajmërimi apo presioni duke krijuar partive politike dhe udhëheqësve tanë, liderëve tanë në Kosovë që të marrin vendime dhe të ecin përpara. Ajo që unë e shoh si dëmi më i madh është dhe mendoj se Amerika është duke dashur të ngrejë një farë lloj kujdesi dhe të thotë që hey, ju duhet të punoni së bashku, duhet të afroni, duhet të merrni vendime për arsye se gjatë gjithë kësaj periudhe ku ne kemi qeveri në detyrë dhe ngërçe që kanë ndodhur politike, ato vetëm dëmtojnë zërin e Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe bëjnë atë më të padukshme dhe atë largojnë atë nga agjendat kryesore të aleatëve tanë që na kanë njohur, na kanë ndihmuar në shumë vite tani me shekuj dhe që kemi përballë në momentin e tanishëm. Kështu që unë e shoh si një lloj pozite ku Amerika me një veprim dëshiron t'i thot dhe të dërgojë mesazh liderëve tanë që duhet merrni vendime, duhet të afroni së bashku dhe duhet të keni qëllimet e Republikës Kosovës si prioritet dhe jo agjendën e juaj politike apo gjërat e juaj që keni mes vete. Kështu që unë e shoh në atë aspekt dhe me shpresë që ata janë duke marrë mesazhin dhe do të përbashkohen dhe të marrin vendimet dhe të marrin aksione që do ndihmojnë Kosovës dhe shqiptarëve, për arsye se ne jemi majoranca atje dhe që përbëjmë Republikën e Kosovës. Mund të shihet kjo si një farë diplomacie presioni ndaj kryeministrit në detyrë të Kosovës, zotit Kurti? Po, jo vetëm ndaj Kurtit, por edhe ndaj partive opozitare, por mendoj që pjesa e dytë e saj është ndoshta një lloj ngritje e kujdesit ose një lloj presioni ndaj vetë popullatës atje që duhet dalin më shumë në zgjedhje, duhet të jenë më aktiv dhe nuk mund vetëm të ankohemi për gjëra dhe pastaj të mos bëjmë detyrat tona primare si qytetarë dhe shtetas të Republikës Kosovës, që është votimi dhe pastaj përgjegjësia ndaj udhëheqësve tanë. vonë. Kështu që mendoj që kjo është në dy anët, presion ndaj liderëve, edhe me qeverisë në detyrë që është në momentin, dhe pastaj edhe ndaj vetë popullatës tonë që ne duhet të dalim, duhet të marrim, bëjmë përgjegjësinë tonë primare votimi dhe duhet të bëjmë përgjegjës ata që i kemi vendosur si udhëheqës në shtetin tonë. Në këtë mes, veprimet e fundit të qeverisë Kosovës për shtuarjen e sovranitetit, për rritjen e sovranitetit të Kosovës në veri, a ndoshta të bëra pa koordinim me aleatët tanë, vendet e Quintit në këtë mes dhe Shtetet e Bashkuara. Mund të jenë këto si një element për të cilën Shtetet e Bashkuara po tërheqin vëmendje? Nuk e shoh nga ajo pikëpamje, për arsye se mendoj KFOR-i që është atje dhe që NATO teknikisht udhëhiqet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sido që ta shohim, ata janë investuesi më i madh dhe koordinatori i tyre. Mendoj që ata gjithmonë kanë një farë lloj kontrolli, vëzhgimi dhe kujdesie ndaj asaj se ku janë dhe çka është duke ndodhur dhe observimi i tyre gjithmonë është në nivelin e duhur dhe ata e janë në informata të tilla. Qeveria aktuale e shef këtë shtrirje të sovranitetit në pjesën veriore të Kosovës, sidomos në katër komunat me shumicën e popullatës serbe, si arritje më të madhe që ka, ndoshta është edhe ajo më e madhe që kanë bërë këtë 4-5 vitet e fundit, por nuk mendoj që ka kriju ndonjë dëm, për arsye se duke pasur jo vetëm qeveria në detyrë, por edhe në parlamentet evropiane, kemi parë deputetë të ndryshëm të cilët e kanë alarmuar shtetet e Bashkimit Evropian dhe ato ndërkombëtare, domthon për gjërat që po bënin strukturat e ndryshme paralele, ilegale, kriminale serbe në pjesën veriore të Kosovës, sidomos. Ndërsa tash në javët e fundit dhe në ditët e fundit kemi edhe aksidente të tjera, të cilat nga disa pranohen dhe disa nuk pranohen me dron, me vëzhgime të ndryshme brenda territorit të Republikës së Kosovës, gjëra që mbeten për tu vërtetuar nëse ka ndodhur apo jo, apo ndoshta pyetja tjetër është edhe se injorohen nga palët ndërkombëtare që mos të zgjasin apo mos të ngrehin ndonjë panik të tillë për sa i përket popullatës, mirë po duket sikur janë disa gjëra që po ndodhen dhe ne duhet të jemi shumë alarmant në këtë rast dhe të mos lëmë asgjë të shkojë pa e vrejtur, lajmëruar dhe pa e bërë publike, domethënë që të gjithë njerëzit të jenë në dijeni asaj që po ndodhin dhe t'i kusht t'i japim rëndësinë e caktuar këtyre gjërave, domethënë që pastaj të mos paguajnë çmimin më vonë. Një nga problemet e të cilët është në qendër të komunitetit ndërkombëtar është edhe vazhdimi i bashkëbisedimeve për paqe me Serbinë. Ndërkohë Serbia e Vučićit që mbështet Rusinë dhe mbështetet nga Rusia e Kina, e India e vende të tjera, synon që të çojë në kalendat greke bisedimet për të mos zgjidhur atë. A e shihni këtë si një edhe presion të një farë lobimi sërb që ka filluar në Shtetet e Bashkuara për të mbështetur çështjet e tyre, po në kundërshtim me interesat e Kosovës dhe natyrisht në këtë mes edhe me ndikim ndoshta që mund të jetë edhe objekt i këtij pezullimi të diskutimit strategjik midis Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Këtë mund ta shohim në disa nga disa këndvështrime, por ai që më intereson mua dhe mendoj gjithë shqiptarëve, sidomos atyre që janë lindur, rritur dhe jetojnë në Republikën e Kosovës, është se çka është lidhja dhe këndvështrimi nga shqiptarët aty që janë. Ne njohim shtetin tonë verior më së miri, për arsye se kemi jetuar aty dhe gjenocidet që janë bërë ndaj popullatës shqiptare aty ende po vijnë dhe po dalin. Ajo që është më interesante në këtë këndvështrimin që e shoh nga ana ime dhe shumicës popullatës që jemi aty, domethënë është kjo përzgjatja e krijimit të qeverisë, marrjes së vendimeve, është duke i rënë në krah dhe duke i përcjellur pozitivisht vetëm Serbisë. Dhe ajo nuk është duke na ndihmuar neve, për arsye se Serbia ka vetë problemet e veta për momentin për sa i përket protestave që dimë që kanë zgjatur kundër presidentit aktual, shtypjes, lirisë mediave apo propagandës e cilën e ushtron qeveria e Serbisë dhe kjo domthon i ndihmon atyre kjo përzgjatje dhe kjo pakujdesi, ndoshta mund ta thoja, nuk e di a mund të përdori fjalën e duhur në këtë rast, por kjo vetëm i ndihmon qeverisë Serbisë dhe agjentët e tyre që a kanë. Ata një herit kanë bërë punë më të mirë për sa i përket lobimit që përmend edhe ti në krahasim me lobimin shqiptar, sidomos me aleatin tonë kryesor, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mendoj që kjo përzgjatje do të na kushtojë neve më shumë, ndërsa për sa i përket Rusisë dhe Bashkimit Evropian specifikisht, Rusia është duke përdorur Serbinë për interesat e veta dhe për kontrollin dhe ndoshta edhe një lloj çorganizimi brenda vet Evropës, duke ditur se ne jemi mund qendër të Evropës, si shtetet e Ballkanit, dhe në njëjtën kohë Evropa duke përdorur Serbinë që ta zbuzë dhe ta afrojë në gjirin e saj për të larguar jashtë Serbisë. Kështu që janë disa agjenda të ndryshme, të cilat janë duke përdorur në këtë rast, sidomos në Ballkan dhe aty ku jemi ne, për fat të mirë apo për fat të keq. Një pyetje tjetër ka të bëjë me ngjarjet e fundit. Dje ishin dhe sot ishin në media disa takime të presidentes Osmani, ku është takuar me presidentin Trump, edhe herë tjetër është takuar me presidentin Trump. Edhe kryeministri Kurti ndodhet në Shtetet e Bashkuara, nuk e di në kuadër të Asamblesë së OKB-së apo në kuadër të ndonjë ftese tjetër. Këto biseda, këto takime, ndoshta kortezie në një moment të caktuar, ose me ndërmjetësimin e lobit shqip edhe shoqatave shqiptaro-amerikane të AACL-s, që ishte para disa ditësh me një përfaqësues të parlamentit amerikan në Komisionin e Punëve të Jashtme, i cili mbështet çështjen e stabilitetit në Ballkan ndër të tjera dhe çështjen e stabilitetit në Kosovë. A duhet të shohim këto si një politik zyrtare në një krah të gjerë, a t'i japim domethënien që duhet, mos i japim më tepër kuptim se sa kanë në realitet? Përsa i përket presidentes Osmani, unë kam qenë javën e kaluar me ftu me një pritje që u bë në Staten Island, për fat keq nuk mund ta arrij, e di që ajo sot është në Philadelphia dhe njëherit Albin Kurti, kryeministri në detyrë, është në shtetin e New York nesër. Presidentja Osmani është në kuadër të Asamblesë së OKB-s. Ajo kishte një takim jo formal me shtetet e Ballkanit, me përfaqësuesin Richard Grenell dhe ekipin e tij. Gjitha këto gjëra ne duhet t'i marrim si gjëra të mira, për arsye se çështja e Kosovës po është në tryez dhe në takimet e ndryshme formale apo jo formale për sa i përket liderëve kryesor. Dhe duke pasur parasysh, duke shkuar më pa në historinë tonë, këto takime jo formale nganjëherë ndikojnë edhe më shumë se sa takimet formale, për arsye se japin informatat e nevojshme akterëve dhe atyre vendimmarrësve që marrin vendime kur vjen në puna tek gjërat kryesore. Kështu që gjitha ato takime mendoj që janë në të mirë të Kosovës, mirë po, kryeministri në detyrë, se si është prania e tij dhe si po pritet ajo, nuk kam shumë informata të detajuara për momentin, por shpresoj që do ketë disa takime më në nivel më të lartë, dhe me shpresë që do takohet edhe do të jetë në zyrën ovale, sepse ajo është diçka që nuk ka ndodhur në këto 4-5 vitet e fundit dhe është diçka që ne presim dhe mendojmë që duhet jetë. Duke pasur parasysh se ne si shqiptarë të Republikës së Kosovës do ta kishim në një lloj si zhgënjimi gjatë vetë administratës së fundit me presidentin Joe Biden, duke pasur parasysh lidhjen që ai kishte me Kosovën njohurit, dhe ndoshta kemi pritur më shumë që të bëhej edhe disa gjëra të përfundonin, sidomos biseda teknike me Republikën e Serbisë, por ato gjëra nuk ndodhën, ndoshta ishte për shkak vetë fajësia edhe nga ana jonë, për arsye se si u dhe u relaksëm, u relaksum në një farë mënyre, duke menduar se ai e njeh Kosovën dhe na ndihmoi pa bërë ne asgjë. Kështu që mendoj që është koha që ne të kthehemi prapë dhe të jemi më aktiv për sa i përket lobimit dhe njerëzit tanë të jenë më pranë dhe atyre që marrin vendime, sidomos në administratën Trump, dhe duhet të arrijmë deri në zyrën ovale në muajt apo në vitin e ardhshëm gjithsesi. Një çështje tjetër që ka të bëjë me Kosovën dhe është ndjekur gjërësisht, ka të bëjë me gjyqin ndaj ish drejtuesve të UÇK-s në Hagë. Ka pasur një protest të ish anëtarëve të UÇK-s në Hagë. Ka pasur deklarata të ish përfaqësuesve amerikan si James Rubin në bisedimet, të cilët janë në favor të zotit Thaçi dhe të çështjes së UÇK-s aty. Po shihet sikur Shtetet e Bashkuara ndoshta do të kemi edhe një reagim më të lartë në drejtim të kësaj. Unë para disa kohësh pata intervistuar zotin Grenell. në atë kohën para zgjedhjeve dhe ai më deklaroi se ai do bëjë ç'është e mundur që Thaçi të dalë jashtë nga gjykata e Hagës e të mos dënohet duke u nisur dhe nga gjykimi i tij që kishte ndaj ish prokurorit që më vonë u bë dhe prokurori i presidentit Trump. Si e shihni ju? Ka një situatë për të mirë, pasi ne duam që çështja e UÇK-së të mos ndotet nga asnjë lloj gjyqi i këtij lloji, i pabazuar në mendimin tim. Në ditët e fundit, sidomos edhe tashti, domethënë këto ditët, javët e fundit ka pasur një aktivizim në shoqatat e ndryshme, sot po shihja dhe banera dhe ato reklama që ishin vendosur edhe në Tiranë, në Republikën e Shqipërisë, liria, do lironi çlirimtarët me titull me shkrimin e tillë. Kjo për fat të keq, ky krijimi i gjykatës speciale vetvetiu dhe vetë gjykimi ndaj ish krerëve të UÇK-s dhe njëherë liderëve të pas luftës është një padrejtësi që është bërë vetë luftës tonë çlirimtare duke pasur parasysh arsyen dhe ato se çka ka bërë UÇK-ja, duke mbrojtur pragun e derës dhe fëmijët, gratë dhe familjet e tyre, duke mos bërë asnjë dëm kundrejt të pafajshme, por duke mbrojtur shtëpinë dhe derën e tyre. Kështu që çdo gjë që ndodh këtu dhe çdo lloj aktgjykimi që do dënonte ndonjërin nga krerët e UÇK-s, në këtë rast të katër të përmendurit, do ishte dëm i madh për vetë do njollosej vetë UÇK-ja, duke pasur parasysh se shumë prokurorë aty dhe të huaj, sidomos Rusia dhe Serbia dhe aleatët e tyre kërkojnë që ta përfshijnë këtë dhe të thuhet sikur ishte pjesë e UÇK-s. Me që ne e dim që nuk është dhe nuk ka pasur asgjë të tillë. Vetë dëshmia e James Roomit që zgjati për 3 ditë të ndryshme tregoi shumë gjëra, domethënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin në dijeni dhe informoi të gjithë domethënë për atë se çfarë vendime merreshin, kush i merrte ato vendime dhe çfarë ndikimi kishin vetë të katër të përmendur që ndodhen në Hagë për momentin. Vetë fakti që ata janë aty në paraburgim për 5 vite tash thuaj është një gjë që nuk është edhe thuaja normale, për arsye se ata mund të ishin drejt, ata vetë u paraqitën, nuk ishin të ikur nga drejtësia dhe u lajmëruan aty dhe mund të mbaheshin në liri, por në njëjtën kohë shohim edhe disa gjëra negative këto javët e fundit që ndodhin kur një kohë e shkurtër i jepet mbrojtje që paraqit dokumentet e tyre, ndonjë veprim dhe vendimit i shpejtë që mund të merret, po shihja disa informata të fundit deri me 2 mars të vitit 2026, dhe mbrojtja duhet paraqes dokumentat e tyre apo dëshmitë e tyre deri në nëntor apo respektivisht dhjetor të këtij viti, dhe pastaj merren vendime. Kështu që shpresoj që gjithë kjo të mbyllet. Kam parë disa aktivizime duke pasur parasysh që vetë gjatë dëshmisë së James Roomit për 3 ditë ne kishim përfaqësues të Departamentit të Shtetit në Hagë aty dhe ajo tregon domthon aktivizimin dhe rëndësinë që vetë administrata Trump dhe Departamenti i Shtetit Amerikan i jep këtyre dëshmive dhe këtyre veprimeve atje që duhet ndodhin, kështu që mendoj duke pasur parasysh këto lëvizje nga Departamenti i Shtetit dhe administrata Trump, mendoj që aty është një aktivizim, një kujdes dhe është një vigjilent ndoshta më e rritur dhe dëshiron që kjo të përfundojë të kryhet sa më shpejt dhe të shpallet të pafajshëm me shpresë që është dëshira jonë dhe të mos njolloset UÇK-ja dhe lufta e saj për lirinë dhe lirimin e Kosovës ndaj gjenocidit serb që është bërë popullatës shqiptare. Zoti Mentor, ju falemderit për analizën e hollësishme të situatës në Kosovë, të problematikave që po ndeshen aty, të aktivizimit politik të Kosovës edhe në raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju falenderoj edhe për punën e mirë që bëni si kryetari i degës së Bostonit, që ka qenë qendra e dikurshme e Vatrës, edhe për punën e mirë që po bëni aty në kuadër të Vatrës, po dhe në kuadër të gjithë komunitetit shqiptar. Të besojmë se shqiptaro-amerikanët, ashtu siç kanë ditur të lobojnë për pavarësinë e Kosovës, do dinë ta mbrojnë politikisht atë edhe në Shtetet e Bashkuara me shokët e miqtë tanë, por ne duhet luftojmë nga ana tjetër të kemi edhe përfaqësimin tonë në Kongres, se vetëm kështu interesat e trojeve shqiptare në Ballkan do të mbrohen më së miri. Ju faleminderit. Faleminderit juve edhe urime punën e juaj, suksese një herë edhe urime për 25 vjetorin e televizionit tuaj dhe sukseset më të tjeshme në punën që bëni për komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara dhe më gjerë. Gjithë të mirat, miru takofshin. Faleminderit.